Të dielën e 22 qershorit 2025, policia kufitare në aeroportin e Memmingen të Gjermanisë ka evidentuar 7 pasagjerë që ishin vonuar për udhëtimin e tyre për në Kosovë. Bëhet fjalë për shtetas nga Kosova, të cilët kishin kaluar kozgjatjen e lejuar të qëndrimit në Gjermani, shkruajnë mediat gjermane. Sipas tyre, në krye të listës ishte një çift që kishte kaluar periudhën e lejes prej 90 ditësh me më shumë se 2 javë. Sipas policisë, ata qëndruan 15 ditë më gjatë në zonën Schengen. Një tjetër burr, 30 vjeçar nga Kosova, kishte qëndruar 2 ditë më shumë se sa lejohej, ndërsa një grua 50 vjeçare kishte kaluar 1 ditë. Gjithashtu, gjatë kontrollit të daljes drejt Prishtinës në Kosovë, u paraqit një grua 24 vjeçare me 2 fëmijët e saj, e cila kishte kaluar qëndrimin lejen e lejuar për 1 ditë. Policia kufitare ka nisur procedurat penale kundër këtyre personave sipas ligjit të qëndrimit. Pas kësaj, të gjithë personat u lejuan të nishin në fluturimin e tyre, njofton policia. Sipas rregullit së njohjes 90-180 ditë, konsiderohet periudha prej 180 ditësh në të cilin shtetasët e vendosin të tretë lejohet të qëndrojnë maksimumi 90 ditë në zonën Schengen. Në këtë llogari përfshihen si dita e hyrjes, ashtu edhe dita e daljes nga territori. Në rast se kjo periudhë të i kalohet, policia flet për qëndrime të paligjshme. Siç theksohet më tej, në aeroportin e Memmingen, policia kufitare zbulon raste të tilla pothuajse çdo ditë. Madje në mars të këtij viti, në një ditë policia arrestoi 3 pasagjerë fluturimi që kishin kaluar së bashku 800 ditë qëndrimi të paligjshëm. Në krye ishte edhe një grua nga Gjeorgjia, e cila kishte qëndruar 384 ditë pa leje.